Ali, zyrtar aktual dhe ish zyrtar në Bosnjë-Hercegovinë, shohin vizitën e drejtorit të Agjencisë Qendrore të Inteligjencës së SBA-s në këtë vend dhe në Serbi si një përgjigje ndaj sfidave që paraqet ndikimi i Kremlit në rajon, si dhe ndaj aspiratave secionistë të politikanëve pro-rus në Republikën Serbska. Margarita Asenova, bashkëpunëtore e lartë në Fondacionin James Toon në Washington, thotë për Radio Europa e Lirë se Serbia ka kohë që po shkakton probleme në Bosnjë-Hercegovinë dhe se një gjë e tillë është bërë më dukshme dhe më rrezikshme. Ajo theksoi se vizita e shefit të CIA-s, William Burns, i dërgon një mesazh zyrtar Serbisë, Shtetet Bashkuara nuk do të lirojnë më veprimet e saj. Vizita e Burns është një mesazh shumë i mirë për Serbinë se Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk do t'i tolerojnë veprimet e saj, ka thënë më tej Margarita Asenova, bashkëpunëtore e lartë në Fondacionin James Toon në Washington. Sipas saj, nga problemet në Ballkan do të përfitonte Kremlin nëse ato do të duhet të shpërqendrohen në Shtetet Bashkuara dhe Europën nga lufta ruse në Ukrainë.